Qytetarët thojnë, katunarët s'bojnë. Po pa konë katuni, qyteti nuk ekziston. Shqiptarët nuk po dojnë me konë zotri në punë të vetë. Po dojnë me konë, po dojnë me konë rroktar te një patron apo punëdhënës, që i thoni. Qërë, në veç një sen për fund. Ti që tu je shefi vetes, si kejt truje tu. Vallo A të vërtet naj kush o burrë naj sen? Qërë, me më pa bërtit naj kush naj sen, si shaulën me ty këtu E po që ata dhe, që tu po du me dojnë. Hiq. Je shefi Edhe që, vetes. që ku e jam të nërku kamionin, e kum lënë kamionin veç për juve, dy trive që një orë këtu edhe shumë faleminderit që një orë me na taku, me po se si zhvillohet jeta. Nuk jemi njerëz të egër na që me thojnë katunor, Jo, jo. që jo, qytetar, qytetar thojnë katunarët s'bojnë. Po pa konë katuni, qyteti nuk ekziston. Edhe jo gjysa, po krejt Prishtina është katunar të romë se asnjë qytetar s'ka. Jo, më çfarë shtu në dillën e këtë i kim, këtë qetësi e kim. Unë kur vi në Prishtinë se une pak edhe jam si humorist edhe i njoh me rromëj. Po. Kur vi në Prishtinë për shembull edhe janë njoh bo me thot i tham i kaj ti? Dhe këtu i Prishtinës e sene, si të thot i Prishtinës, babit ka e kije, ja ka me dal gollak, ja llap, ja pa marrë parasysh se Prishtina është ujë mbledhës i madh, është qendër e madhe, tash sene, domthon nuk 3-40 vjet nuk shkon ma shumë. Del me rroj katunor. Flitet naj turk, që atëherë kur kanë shpërngulu met, po jo mre s'ka turq, po këtë shqiptari jemi. Pa si Xhafer, të rrit në era shumë, faleminderit një përmbledhje të vogël që alshoj shi me bereqet Po, ke edhe biseda. Ju të keni bereqet nisër në ardhë një shivi mirë, edhe në këtë tokë tani, I dobishëm, i dobishëm, del bari, del lula, del gjithçka sene që prej këtoj toke tani, edhe oksigjeni edhe këto lulat e sene. Une deri këtu e pota, kur të folsh drejt, është lehtë. Kur t'ja nis mu me rrejt, te ta gjonsh një rren, shkon koha e Ka vëllai bëhet bo pisë tani në 3 orë e 4. Po. Kështu që për qita, Kështu që shumë faleminderit se ti kemi vazhdu punën tonë. Zoti vrujt, shumë faleminderit, Respekt shumë shumë. faleminderit, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Edhe një herë, jo veç ju të veja e Arbrisë. Po. Po gjitha mediat e Kosovës ja vlen me dal, jo veç në Maret. Po në Po krejt në fshatrat. gjitha fshatrat se kanë me po diçka ndoshta që nuk kanë po një fshat tjetër. Edhe ka me ju pëlqye, edhe ka me ju pëlqye. Edhe pse mos më i promovu këto troje. Se asfalt, muri, e bllok, e sene kemi mush boll. Jena ngi, Ma valla. mirë është me dal me po dikun diçka çka mahnitesh Vallai me të mu kënaqur. po m'vjen e po m'thillet që thot një fjalë që të me bujt sonte. Buk e kry për zemër. O, respekt pa gjithmonë. Edhe prej vojës, e tek të jenë mishtert te boci. A mishtert ti tash kia? Respekt, trujti madhi sa ty edhe familjes, respekt. Pak pamje se alshoj shi e shimi vetëm pas pak. Shumë respekt pasi Xhafer.